Jemi rikthyer sërish bashkë si që kuptuat tani u shkua për bisedën në studio. Sot me psikologën Antigona Qenaj do të flasim për temën frikat tek fëmijët, pyetjeve pse ndodh kjo, cilat janë shkaqet që i sjell deri tek frika e shumë të tjerave, do u japim përgjigje gjatë minutave në vazhdim. Antigona, faleminderit që je pjesë e emisionit sot. Fillimisht do doja të flasim përgjithsisht për frikën, edhe pse paraqitet tek fëmijët, ndoshta më na informu krejt në fillim. Frika është një emocion, si gjitha emocionet tjera, i cili na jep ndjenja të shqetësimit të brendshëm dhe nuk mund të konsiderohet si emocion i keq, se shpesh ndëgjohet të thonë emocion i keq, për shkak se nëse s'kishim me pas frikë, organizmi jonë nuk ishte me qenë i mbrojtur. Ajo na largon, na bën vetëdijshëm për një rrezik i cili ka nos qenien tonë. Qoftë rrezik fizik ose në aspektin psiqik, prandaj po them qenien tonë. Frika te fëmijët gjithashtu është normal nëse është prezent në raste të caktuara kur kemi një arsye pse, varësisht prej moshës për shembull, dhe nuk është shqetësuese deri në momentin kur kjo frikë nuk ka një intensitet shumë të lartë e cila ka kalu në angst. Përmendet që kjo mund të ndodhë varësisht nga mosha, pra si ndahet frika tek fëmijët në bazë të moshave? Varësisht prej moshës edhe frikat janë të ndryshme tek fëmijët. Kjo ka të bëjë direkt është e lidhur me zhvillimin e të menduarit, për shkak se varësisht se në cilën moshë është fëmiu, ai ka një kapacitet për me kuptu situatën në të cilën ndodhet. Për shembull, prej 0 deri në 2 vjeç, fëmijët zakonisht kanë frikë prej zhurmave të mëdha, siç janë zhurma e lavatriçës, për shembull, zhurma e femit të flokëve, ose ndonjë zhurmë e fuqishme, e cila ndodh rastësisht ose aty për aty dhe fëmiu nuk e ka ndëgjuar më herët, po ka raste edhe pse është ndëgjuar për shembull zhurma e lavatriçës, prapë shqetësohet fëmiu. Kjo ndodh për shkak se fëmiu ende nuk ka kapacitetin të mendimit të zhvilluar deri në atë nivel që me kuptu çka është kjo zhurmë. Sidomos kur zhurma është e fuqishme shumë, ajo atakon shumë më shumë, intensiteti shumë i lartë, atakon shumë më shumë shqisat e fëmijët dhe sistemi i tij nervor nuk është ende i përgatitur për me pranu atë zhurmë dhe kjo shkakton frikë. Pra, gjithmonë frika është një mekanizëm mbrojtës që përdor organizmi për me mbrojtë qenien tonë. Te moshat 2 mandej deri në 5 vjet fillon ndryshon mandej forma e frikës të fëmijët. Në këtë moshë hasim frikë për shembull prej insekteve, prej kafshëve të ndryshme. Ka mosha 5 vjet mandej fillon edhe frika prej errësirës, për shkak prapë se të mendimit të tyre nuk është i zhvilluar deri në atë masë me kuptu çka po ndodh në errësirë. Nuk mund të shohin përtej asaj, thjesht shohin një errësirë dhe kjo e frikson fëmijën. Kafshë të ndryshme fillojnë me i pasi diçka që i ka nos ata dhe sigurisht disa prej tyre janë me të vërtetë edhe të rrezikshme, por jo të gjitha. Kjo mandej varet prej prindve qysh fillojnë, me siguri do të flasim pak më vonë, qysh i menaxhojnë këto. Në mandej 5, 7 vjet, 8 vjet është një frikë tjetër që te këta fëmijë ende nuk është kuptuar realiteti prej asaj imagjinatës. Edhe në këtë moshë nuk din ta bëjnë dallimin mes këtyre dyve. Nuk e kuptojnë dallimin mes realitetit, çka është reale dhe çka është imagjinat. Shpesh kemi për shembull frikë që mos një fantazm fshehet në shtrat ose po vjen tek zyrtarja, ose domethënë frika nga fantazmat ose gjëra të tilla imagjinare, shpesh të para edhe në filma apo video të ndryshme në televizor apo YouTube. Dhe fëmiu në këtë moshë ende nuk e ka kuptuar që ato nuk janë gjëra reale dhe ka frikë shqetësim. Prapë, nëse punohet me ta, dhe kjo nuk është diçka që është shumë shqetësuese, mandej veç në moshë pak më të rritur, 12-18 vjet, është më shumë e shprehur në ankthi social. Këtë moshë flasim për moshën pubertetit, adoleshencës, kur gjithë fokusi është tek vetja, tek pamja, tek dukja. Fëmijët e kësaj moshe mandej janë të shqetësuar sa po pranojnë shoqëni, qysh kanë me pa shoqënia ato, domethënë ka të bëjë me vetbesimin. Përgjithsisht reagimet sociale.
lidhet me anktin social më shumë. Po në të gjitha moshat kemi, po sidomos në moshën e fëmirisë kemi edhe anktin, se harrova me cek, anktin e ndarjes, sidomos në mosha 8 muajsh, kur fëmiu fillon me kuptu që prindi është prezent, po mu i ka dhe mos me qenë prezent, edhe nëse largohet prindi, fillon ankthit e fëmiu, shqetësimi. Prapë edhe këto është arsyeja pse kemi këtë ankth, se ai ende nuk është në gjendje me kuptu që prindi shkon, po edhe mundet me u kthy. Nuk e ka kuptu që ai kthehet, po thjesht zhdukja është krejt çka ai e kupton. Është edhe s'është prindi, edhe prandaj kemi një rritje të ankthit. Në fakt, këto ankthet për prindrit kemi parë edhe tek moshat pak më të mëdha, ndoshta tek mosha 4, 5, 6 deri në moshën 7 vjeçare, ku ndëgjojmë shpesh fëmijë duke thënë, jo mami është i imi, jo babi është i imi, nuk dëshirojnë t'i afrohen prindërve të tyre e gjëra të ngjashme. Gjithë ne kemi nevojë edhe dëshirë me pas mamin edhe babin veç për veti. Kjo mandej ka të bëjë shumë me atë mënyrën se sa nana ka qenë aty gjithmonë prezent për fëmijën edhe sa ka leju që fëmiju me qenë i pavarur. Ne gjithmonë duhet jemi prezent për fëmijën, por ndonjëherë duhet i lejmë hapësirë që fëmiju të pavarësohet. Shpesh shohim fëmijë 4-5 vjet, ndoshta edhe më të rritun që ende u shihen prej prindve. Për shkak, kjo ka të bëjë mandej me ndjenjen që ka nana për me qenë gjithmonë, ndoshta është ankthi nanës që transmetohet tek fëmia. Gjithmonë duhet me pas lidhje emocionale me fëmijën, me qenë aty për kujdesi për ta, por gjithmonë duhet të kemi kujdes që mos të i kalohen disa kufi në kuptimin që të lejet fëmiju të pavarësohet. Qysh në mosha shumë të vogla, fëmiju duhet të lejohet të shihet, e kuptoj që shpesh ata kanë me bo shumë të lovi, po kjo është në të mirën e tyre, i zhvillohen edhe aftësitë e tyre psikomotorike, përveç asaj pjesës pavarësimit që ata e kanë. Mandej, kur të rritën, ata kanë me qenë njerëz më të pamvarur, sepse kanë marrë prej moshës të vogël e kanë bo pjesë të karakterit tyre këtë pjesën e pavarësimit. Dhe faktikisht aty fillon gjithçka, marr parasysh që karakteri i njeriut në përqindje më të madhe zhvillohet deri në moshën 7 vjeçare. Por të qëndrojmë tek frika dhe të flasim për atë se si duhet ta trajtojmë frikën, mënyrat më të mira që prindrit mund t'i gjejnë për t'u marrë me fëmijët e tyre dhe për ta trajtuar frikën qoftë në moshë shumë të vogël apo edhe kur janë më të rritur. Gjithmonë përgjigjja më e saktë është familja mundet me bëjë gjithçka. Gjithçka nis aty, ne gjithmonë aty gjejmë sigurinë, siç thash sidomos në raport me nanën, është nana ajo e cila na jep sigurinë për gjithçka, sado që jemi të rritun, kur ndjehemi keq, të shqetësuar, stresuar, nëse kemi një kontakt me nanën, ky nivel i stresit dhe i ankthit veç fillon me ra, kështu që edhe te fëmijët është e njëjta, një klimë e ngrohtë emocionale në familje, një klimë kisha me thonë në përgjithësi pa problemet mëdha, cilat kishin me ndiku direkt tek fëmiu, ndonjë situatë traumatike të kemi kujdes të mos t'i shkaktojmë ndonjë situatë traumatike fëmijut. Diçka që është shumë e rëndësishme që fëmiu të ketë orare të rregullta të ushqimit dhe të gjumit, për shkak se një ushqim jo i rregullt e që orienton gjithë gjendjen e fëmijut, qoftë fizike, qoftë psiqike. Gjithashtu edhe një gjumë i rregullt. Shohim raste shumë shpeshta që fëmijët qëndrojnë deri në orë të vona të zgjuar dhe nuk kanë një orar të rregullt të gjumit. Mandej kemi probleme me i zgjumë mëngjes dhe vështirësi, fëmijët nuk pishkohet në shkollë. Pse nuk pishkohet fëmiju në shkollë, nëse hulumtojmë, shohim që ai fëmijë nuk ka bërë një gjëmë të mirë dhe normal që nuk ndjehet më i gatshëm fizikisht me qenë i gatshëm për me shku në shkollë. Prandaj një gjëmë i rregullt ka edhe pasoja tjera përveç kësaj. Nëse vazhdon për një kohë gjatë që fëmiju nuk flen gjatë orarit të natës, problemet e zhvillimit të trurit janë prezent gjithmonë, për shkak se është mosha kur veç truri ynë zhvillohet në gjitha aspektet edhe organizmi ynë. Nëse na i mohojmë ushqimin kryesor që është gjumi, pushimi për trurin, atëherë ne e kemi ndalu zhvillimin e tij normal. Dhe pasojat sigurisht janë edhe frika, ankthit e fëmijët, depresioni e shumë probleme tjera. Por kur duhet të fillojmë të shqetësohemi për frikën e fëmijës? Nëse veç frika është me një nivel shumë të madh, kur prindrit vrenë që fëmijët, siç thash, nuk ka dëshirë të kryej aktivitetet e përditshme, siç është shkuarja në shkollë, nuk
ka vështirësi për me fjetë në gjumë, ose i del gjumi disa herë gjatë natës, ka ankthe gjatë natës ku prishet gjumi ose qanë në gjumë, ka vështirësi shpesh edhe me frymarrjen. Më thënë, ik situatave caktume nuk dëshiron me shku, për shembull, nuk dëshiron me dalë në trafik, ose me shku të dajt, ose dikon i ik një situatë të afërme. Gjithmonë duhet të lumtojmë çka po ndodh me fëmijën, ndoshta është friksuar në atë hapësirë, çka ka ndodhur, gjithmonë është një situatë traumatike prapa këtyre frikave të mëdha që janë të intensitetit më të lartë, të cilat i quajmë edhe ankth. Domethënë gjithmonë kemi të bëjmë me një situatë që e ka shkaktuar atë frikë. Qoftë një video në YouTube, shpesh hasim edhe frika. Sidomos interneti, kohëve të fundit është një shqetësim i madh tek fëmijët e moshave të ndryshme, të cilët nuk dinë se si ta përdorin atë. Në momentet kur nuk është i kontrolluar nga prindrit, gjithmonë janë edhe pasojat e pranishme. Shumë e vërtetë. Qëndrimi para televizorit dhe telefonit tek fëmijët gjithmonë duhet të jetë në masën më të madhe i limituar. Sa më shumë që është e mundur duhet ta limitojmë këtë hapësirë të qëndrimit në telefon, sidomos në telefon, se jo shumë në televizor, nuk kemi shumë raste para televizorit, po më shumë në telefon. Sidomos te moshat e vogla, kur ende janë duke u zhvilluar, siç thash, të mendu proceset e tyre psiqike të mendumit, të folurit. Si pasojë kemi shpesh raste kur fëmijët nuk flasin për shkak të qëndrimit gjithmonë para telefonit, dhe procesi i tyre i të mendumit normalisht që ka pas pasojat e veta. Gjithashtu edhe shikimi i televizorit dhe telefonit i pa kontrolluar tek fëmijët shkakton mundet me qenë që aty ka video me përmbajtje të ndryshme, tejet friksuese dhe tejet të dëmshme për fëmijët, dhe mandej fëmiu i cili nuk ka qenë i kontrolluar, shpesh disa fëmijë të tjerë dinë që këto video të friksuese t'i tregojnë fëmijëve të tjerë, për shkak se janë friksuar vetë, edhe është një mekanizëm që ta përdorin për me i friksu edhe fëmijët e tjerë. Kjo mandej lën pasojat e fëmijët, siç thash, varësisht prej cilës moshë është, po nëse është në moshën 7 vjeçare dhe i tregohet një video e tillë me përmbajtje friksuese, për shembull fantazmave, fëmiu kur ende nuk e kupton që fantazmat nuk ekzistojnë dhe nuk është bota reale ajo që ka pa, atëherë ankthi është shumë i madh te fëmijët natën, edhe problemet me gjumin, me ushqimin janë gjithmonë prezente. Gjithmonë duhet prind të kenë kujdes. Ju përmendët disa prej arsyeve që vijnë deri tek frika, deri tek ankthet, por kur duhet të mendojmë që të konsultohemi me një profesionist, sepse nga ajo që ne kemi bërë është thjesht e pamjaftueshme për ta larguar frikën tek fëmijët? Vetë momente që si prind nuk po mundeni me bo diçka më shumë dhe frika është prezente dhe po shkakton probleme në kuptimin e aktiviteteve të përditshme të fëmijët, duhet të konsultohet një profesionist. Ndoshta disa këshilla të vogla kishin me ndihmu shumë prindin. Shpesh prindi thjesht nuk den qysh me reagu. Shpesh prindi është ai personi i cili pa dashje ka rrit nivelin e frikës të fëmijët. Po e marrim shembull nëse prindi është i friksuar prej marimangave ose prej një insekti ose një kafshë të caktuar dhe në prani të fëmijët është ballafaqur me atë kafshë. Reagimi i prindit këtë rast ka mujt me friksu fëmijën, se prindi pa dashje, pa vetdije shpesh ka reaguar në një mënyrë të caktuar, për shembull ka bërtit ose është largu prej kafshës, ka ik. Fëmiu e ka pa krejt këtë situatë, edhe çka po i japim, çfarë fotografie po i japim fëmijët. Këtë rast është fotografi shumë friksuese, kur prindi, ai i cili na jep neve sigurinë më të madhe, nuk e ka këtë sigurinë. Paka shumë e shohim si heroin tonë, diqysh. Kur heroi është dorëzuar para diçkafit, atëherë kjo automatikisht neve ka me na rrit nivelin e frikës. Dhe tash frika prej marimangave, cilën e përjeton fëmiu, ma nuk ka të bëjë me marimangën, po është reagimi që prindi ka pas. Ka marrë prej reagimit që ka pas prindi. Dhe
pa tjetër që ai fëmijë ka me pas frikë prej marimangës. Gjithmonë duhet të kemi kujdes si prind në reagimet tona, të shpjegojmë, gjithmonë kemi insekte të cilat mujnë me u fut në shtëpi dhe fëmijët nëse janë për shembull në moshën 4-5 vjet, ka me pas një reagim se ma të vegjël shpesh shohim fëmijë që luajnë me insektet, për shkak se nuk e kuptojnë si diçka cënuese për qenjen e tyre. Po kur fillon mosha 4-5 vjet, i njëjti fëmijë që deri dikur ka luajtur me një bubrec, tash ka me u friksu nëse e sheh. Dhe një shpjegim në nivel të fëmijët prej anës prindit që bubreci për shembull ose marimanga është e mirë, ka ardhur këtu ashtu e kërku mamin e vet. Me gjetë një mënyrë me ja shpjegu fëmijët në mënyrën që ai me kuptu, gjithmonë për me ul nivelin e frikës edhe me ngjall një ndjenjë tjetër, në këtë rast dashuria për shembull për kafshët ose për insektet. Këtë rast më kujtove diçka që dëgjoj shumë shpesh është kur prindërit komentojnë tek fëmijët, mos e bëj këtë sepse ndodh kjo, mos e bëj këtë sepse vjen polici, dënon e ngjona të tilla. Si ta menaxhojmë këtë pjesë tek fëmijët ose është e nevojshme një gjë e tillë? Niveli i komunikimit ton me fëmijët gjithmonë krijonte ta karakterin e tyre. Shpesh shohim fëmijë që friksohen prej mikut, për shembull, ose prej policit, ashtu që thatë ju. Kjo për shkak se prind gjithmonë sa herë kanë dashur me qetësu fëmijën e tyre, me friksu për mos me arrit një qëllim tjetër, ka qenë vetëm një mënyrë, ndoshta janë lodh prej situatave tyne personale dhe s'kanë pas një tjetër mënyrë, nuk kanë pas energji me u marrë pak ma shumë me fëmijën, me shpjegu pak ma shumë, edhe kanë përdor frikën, mos e çoj te doktori, për shembull, me t'jap një injekcion, ose ta heqim dhëmbin, ose thrasim policin, të më thënë, friksojnë në mënyra të ndryshme. Këto janë faktikisht gjëra që nuk do duhet të ndodhin. Nuk do duhet të ndodhin, sepse te fëmiu krijon një ndjenjë negative për gjëra të cilat nuk janë negative. Për shembull, nuk ka nevojë fëmijët me qenë të friksuar prej policit ose prej mjekut, sidomos prej mjekut. Mandej kur janë smur, ata e shohim gjithmonë nëpër spitale, fëmijë që çajnë sa herë futen brenda ose sa herë që shohin një mjek diku ose një mantel bardh. Kështu që nuk ka nevojë me përdor këto metoda, gjithmonë janë më të dëmshme në kuptimin afatgjat, ndoshta për momentin ka qenë diçka që ka ndikuar te fëmiu që ai është ul sepse është friksu, por që në kuptim afatgjat kanë shkaktuar pasojat e fëmiu, edhe kanë rritur që në kujtesën e tyre qëndron për një kohë të gjatë. Po, sigurisht këto që i marrim traumat në fëmijëri, gjithmonë traumat tek fëmijët janë më vështirë të trajtohen. Ma vonë në moshat e rrituna janë prezent këto traumat e fëmijërisë, edhe ne këto i kemi të pavetdijshme, nuk kujtojmë pse kemi një frikë, një fobi caktuar, me një ankth caktuar, të cilën e kemi marrë në fëmijëri, po ma vonë nuk e kuptojmë pse ka ardhur. Nëse bëjmë psikoterapi, ndoshta kishim me zbulu ku e ka gjenezën krejt ajo, por sa prej neve realisht marrim seanca tek psikologët. E trajtojmë në thelb gjithë problemin. Është më mirë të parandalohet diçka se sa mandej të vujmë pasojat. Antigona, gjithmonë atmosfera në shtëpi ka një rol të jashtëzakonshëm, ndoshta është edhe roli kyç tek mandej zhvillimi i fëmijës, por edhe tek frikrat që mund të ketë, apo jo? Sigurisht një familje e cila ka një klimë të ngrohtë, një familje që ka një komunikim shumë të hapur, një komunikim direkt, një komunikim normal i cili nuk është friksues, i cili pranon emocionet, lejohet që fëmiu të shpreh atë që po ndjen, sepse shumë pak hasim në kulturën tonë në përgjithësi të flitet për emocionet tona. Nuk na pyet shumë kush se si po ndjehemi, pse po ndjehemi, gjithmonë nëse dëshirojmë të tregojmë që po ndjehemi keq ose të friksuar ose në ankth, gjithmonë thëmë leje se hajtë se kalon, e bllokojmë zakonisht. Kjo është gjithmonë e dëmshme. Më mirë duhet të lejojmë të flasim, sepse edhe frika, edhe dhimbja emocionale janë emocione, të cilat janë normale karshi situatës. Nuk mund të ndjehemi të lumtur nëse kemi përjetuar një humbje, një vdekje të një antarit familjes. Prandaj është një dhimbja në këtë rast, mërzia, është një ndjenjë, një emocion, një gjendje shpirtërore normale karshi situatës e cila në këtë rast nuk është normale. Edhe frika njëjtë është. Duhet të nxisim më shumë që të lejojmë që të tjerët të flasin për emocionet, të shprehen, jo vetëm tek psikologu,
po edhe të prindit, të familjarët e tjerë, në shoqëri, ne gjithë e dim se nëse veç jemi taku me një shoqë ose me një familjar i cili na ka kuptuar dhe thjesht na ka ndëgju, atë që ka kemi me thonë, nuk na ka gjyku, nuk na ka ndërprej, nuk na ka thonë leje, nuk na ka Jemi të prirur gjithmonë që të flasim me të. Kemi dëshirë të takohemi më shpesh me ta edhe na bën të ndjehemi mirë. Kështu që njëjtë edhe tek fëmijët duhet të krijojmë një klimë të tillë ku të paktën në mbrëmje secili prej neve me shpreh diçka emocionale që ka ndjekur gjatë ditës, si është ndje në një situatë, ndoshta edhe prindi nuk ka lidhje pse tregohet një situatë për shembull e punës e cila ka mujt me mërzit prindin ose me tensionu, në pranin të fëmijët gjithmonë të ketë kujdes me mënyrën që shprehemi, por në kuptimin që me leju që ai është i hapur për me tregu, është i lirë me tregu edhe ai si ka kaluar në shkollë, se shpesh frikat mund të kenë bazën edhe në shkollë, ngacmimet e ndryshme, shqetësimet prej fëmijëve të tjerë, kështu që nëse fëmiu ka arrit me shpreh te prindi atë që ka përjetuar, ka me pas gjithmonë ma lehtë. Edhe ka mu menaxhu situata më herët, sepse prindi e ka kuptuar që fëmiu i vet është i shqetësuar, e pas ka një problem, është i friksuar ose ka përjetuar një ngacmim ose çka do të qoftë. Dhe pa diskutim që komunikimi është qejsi i çdo gjëje. Antigoni, ishte kënaqësi që ishe pjesë e emisionit sot, edhe që dhe të paktën gjitha këto këshilla për shikuesit tonë. Kënaqësia është e imja, ndjem shumë mirë kur jap një kontribut në aspektin e shëndetit mendor gjithmonë. Faleminderit për ftesën e një. Faleminderit juve.